Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do t'jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Ndërsa lufta në Ukrainë shënoi të shtunën në ditën e 486, një kryengritje armatosur e shpallur nga shefi mercenarëve rus Yevgeny Prigozhin po vijon në rajonin e Voronezhit, në kufi me Ukrainën dhe Rostov-Don, një qytet i rëndësishëm rus ku ndodhet selia ushtarake ruse që mbikëqyr luftimet në Ukrainë. Ndërkohë presidenti i Rusisë Vladimir Putin e quajti këtë operacion si një thik pas shpina. Helikopterët ushtarak rus hapën zjarr ndaj kolonës mercenare Wagner që po lëviste drejt Moskës në autostradën M4. Luftimet janë ndezur në autostradat jashtë Voronezhit, ndërsa forcat ushtarake ruse përpiqen të bllokojnë përparimin e Wagnerit drejt qytetit rus. Në videon e publikuar, rusët mund të shihen duke granatuar automjete ushtarake Wagner në autostradën M4, e cila lidh qytetin Mos me rajonet e Rusisë jugore që kufizohen me Ukrainën. Aleksandr Gusev, guvernatori i rajonit Voronezh, tha se ushtria ruse po kryen operacione operative dhe luftarake në zonë dhe se autostrada M4 është e bllokuar. Grupi Wagner pas kërcënimeve të shumta i ka shpallur zyrtarisht luftë Kremlinit dhe drejtuesve të Rusisë. Thirrja për kryengritje erdhi pas Yevgeny Prigozhin pretendon se ushtria e Moskës vrau një grup mercenarësh të tij gjatë një sulmi në një kamp. Prigozhin ka nisur kryengritjen e tij nga qyteti Rostov-on-Don, pranë kufirit me Ukrainën, ku banorëve u është thënë të qëndrojnë brenda. Ndërkohë, presidenti rus Vladimir Putin e ka cilësuar si një thik pas shpinë rebelimin e tij, ndërsa ka mohuar rrezikun një grushti shteti. Putin ka pranuar se situata në qytetin jugor të Rostov-on-Don të marrë nga Wagner mbetet e vështirë. Në qendër të Moskës kanë dalë në rrugë tanke dhe janë rritur masat e sigurisë dhe të gjitha objektet e rëndësishme janë në vëzhgim. Përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme Josep Borrell ka reaguar gjithashtu për situatën në Rusi. Në një postim në rrjetet e tij sociale, Borrell ka bërë me dije se ka zhvilluar biseda telefonike me krye diplomatët e vendeve që janë pjesë në G7 dhe po koordinohet me ta për të përgjigjur situatës së krijuar në Rusi. Megjithatë, Borrell theksoi se mbështetja për Ukrainën vazhdon të jetë e pandërprerë. Kam pasur një telefonat me ministrat e jashtëm të G7-s për të shkëmbyer pikpamjet mbi situatën në Rusi. Përpara Këshillit të Punëve të Jashtme të BE-s, unë jam duke koordinuar brenda Bashkimit Evropian dhe kam aktivizuar përgjigjen ndaj krizës. Mbështetja jonë për Ukrainën vazhdon e pandërprerë, ka shkruar ai në një postim në Twitter. Kreu i Republikës Çeçene Ramzan Kadyrov ka reaguar pas tensioneve në Rusi dhe ka shprehur mbështetjen e plotë për presidentin rus Vladimir Putin. Ai e konsideroi rebelimin armatosur të grupit Wagner një thik pas shpina. Lideri Çeçen Ramzan Kadyrov tha të shtunën se forcat e tij janë të gatshme të ndihmojnë në shtypin e rebelimit të grupit Wagner. Duke u drejtuar luftëtarëve të Wagnerit, Kadyrov tha: "Çfarëdo qëllimi që t'ju jepet, pavarësisht se çfarë premtimesh ju thon, siguria e shtetit dhe koezioni i shoqërisë ruse në një moment të tillë është mbi gjithçka tjetër. Shihni se si armiqtanë në Perëndim po përfitojnë nga kjo situatë. Kto janë pasojat e pritshme të marshimit rralltar të Prigozhinit." Ai foli gjithashtu për një tradhti të ndyrë nga ai në një deklaratë gjatë në Telegram. Kadyrov tha, unë kam paralajmëruar vazhdimisht se lufta nuk është koha për të shprehur ankesat personale dhe për të zgjidhur mosmarrveshjet në prapavijën tonë. Pjesa e pasme duhet të jetë gjithmonë e qetë dhe e besueshme. Imagjinoni si ndihen tani djem në llogore, përballë të cilëve ka një armik dhe pas shpine një aventurë të pabesë, po flasim për stabilitet, për koezionin e shtetit, për sigurinë e qytetarëve. Kadyrov vazhdoi, ne kemi një komandant të përgjithshëm suprem të zgjedhur nga populli i cili e njeh të gjithë situatën deri në detajet më të vogla, më mirë se çdo strateg, duke i referuar fjalimit të presidentit Putin drejtuar kombit të shtunën, ai tha: "Vladimir Putin vuri në dukje me të drejtë në fjalimin e tij drejtuar kombit. Ky është një rebelim ushtarak, nuk ka asnjë justifikim për veprime të tilla. Unë mbështes plotësisht çdo fjalë të Vladimir Putin." Vjemë të tjera informacione, prej tre ditësh familjarët e një vajze të mitur në Patos kanë dhënë alarmin në polici për zhduken e saj. E mitura nxënëse e klasës së 8 është larguar me një valixhe nga shtëpia. Sipas prindërve, vajza është parë për herë të fundit në terminalin e Fierit, ku është larguar drejt Tiranës. Prindrit Artian dhe Luiza Metaj bën apel një zëri që vajza të kthehet sa më parë në shtëpi. Ata kanë bërë denoncim në komisariatin e policisë Patos dhe kanë kërkuar ndihmën e uniformave blu për të gjetur vajzën.
Një 14 vjeçar është larguar prej 3 ditësh nga banesa e saj duke humbur çdo komunikim me familjen e saj. Emitura është nxënëse në klasën e 8, ndërsa ka marrë valizën me sendet e saj personale dhe është larguar nga banesa. Prindërit e 14 vjeçarit shprehen se ajo është parë në terminalin e Fierit nga ku mund të nisur drejt Tiranës. Nëna dhe babai i emiturës apelojnë që ajo të kthehet, ndërsa kërkojnë ndihmën e autoriteteve për gjetjen e saj. Ata kanë adresuar çështjen pranë komisariatit të policisë së Patosit, ndërsa kanë deklaruar se bija nuk ju përgjigjet thirrjeve në telefonin e saj. Mund ka iku vajza, në 6:30 të mëngjesit, në datë 22. Dhe ka iku, ka shmangu kamerat e lokalit, nuk jam parë. Ka shkuar dhe i në fjerë, të palati me qypa, ajo ka iku në kemë. Që është pa që është fotografuar, ka hyrë të terminalit e po ka hipur, edhe ka zbritu të terminalin Tiranë. Dera ti është parë, që mërë dhe shoferin pjotje, edhe thamë në kam zbritu. Unë po spada nga shtetin nga ta kemë, nga vetja, që nga vetja nuk e që dotë. Në dhejnë të terminalit Tiranës është parë. Unë kërkoj një ndimë, ndajtë nga shtetin, ndajtë që jush, që të më vinë shpi sa më shpejtë. Po deshi të më vinë, deshi e ka vetë ndorë, se nuk më t'i themu nëse, ose ta marë me zorë. Në djeni vetëm që më thanë shoqet, ikte në shkolla. Vetëm ka, vetëm ku ikte në shkollë. Nuk e di, nuk ndryshon gje. Qa të them me unë? Ka marë robet, sandale, shapka, krera, tharset, qa ka ma tjetër, nuk e di. Vetëm të tharset. I kemi dhe në të dhe në të polici të tëra. A që që në fanë, i kemi dhe në tëra dhe në të djenë, në polici. Ato çupat na than. Rreth 30.000 euro u grabitën në një pikë të këmbimit valutor në zonën e Astirit në qytetin e Tiranës. Autori kërcënoi me armë punojse dhe në më pak se 100 sekonda u largua me biçikletë. Policia e Tiranës ndërkohë vendosi 5.000 euro shpërblim për këdo që jep informacion të vlefshëm për identifikimin e autorit. Një pik transfer të parashkaron prej një grabitje e të dyshuar me armë zjarri në rrugën Tom Plejsha në unazën e re të Tiranës. Raportohet se autori i grabitjes është futur në ambient të brendshme të institucionit financiar me një send të dyshuar si armë zjarri dhe ka marrë një shumë parash. Pamjet janë shpërndar nga policia e Tiranës, e cila ka ofruar 5.000 euro për çdo qytetar që ndihmon hetuesit në zbulimin e identifikimit të autorit. Siç duket edhe nga pamjet, i riu me kapele, rroba të errta dhe me mask anti-Covid është futur në dyqan dhe pasi ka gjetur derën e hapur të vendit ku mbaheshin paratë, është futur me shpejtësi dhe ka shtyrë njërë nga punonjësit duke i drejtuar armën. Pasi ka marrë shumën e parave, ai kontrolloi dhe sirtarët e tjerë dhe më pas është larguar me biçikleta nga vendngjarja. Ngjarja e rënd ka ndodhur rreth orës 7:06 minuta orar që rruga nuk ka shumë lëvizje, çka e ka bërë më të lehtë për autorin që të kryej vjedhjen e më pas e largohet me biçikletë. Personi është ende i paidentifikuar nga policia, ndërkohë që shuma e parafort që i riu ka arritur që të marrën kërcënimin e armës sipas dëshmisë së punonjësve është rreth 10.000 euro. Aktualisht, policia e Tiranës po verifikon disa persona që janë të skeduar në krime vjedhjesh apo persona me precedent më parshëm penal për të bërë të mundur identifikimin e autorit. Gjergj Mhilli dhe Florian Kola, Daja dhe Nipiti, janë vënë në pranga të shtunën nga policia e Shkodrës për kultivim kanabisi. Policia sekuestroi 2 armëzjarri dhe 1300 bimë narkotike. I riu Florian Kola kërcënoi dhe policinë me armëzjarri, teksa këta të fundit ishin duke kryer kontroll në banesën e Dajës së tij për të shmangur asgjësimin e bimës narkotike që e kishin mbjell të dy. Kur pa që policia po hynte në banesën e Dajës së tij, ai ka nxituar të kërcënonte me armëzjarri, ndërkohë policia sekuestroi 2 armëzjarri dhe 1300 bimë narkotike. Policia e Shkodrës ka arrestuar 2 persona, Gjergj Mhidhin dhe Florian Kolon, banues në Shkodër, Dajë, Nip. Në momentin që 24 vjeçari ka parë se shërbimet e policisë po futen në banesën e Dajës së tij, ka shkuar në drejtim të kësaj banese me një armë zjarri në dorë për të kundërshtuar kontrollin e banesës, si dhe shërbimet e policisë që të mos asgjësonin bimët narkotike të kultivuara nga ky shtetas dhe Daja IT, shtetasi me iniciale GM. Falveprimeve të shpejta dhe profesionale të shërbimeve të komisariatit të policisë Shkodër, u bëjë mundur neutralizimi dhe vënja në pranga 24 vjeçarit, si dhe sekuestrimi armës së zjarrit dhe municionit luftarak. Gjithashtu, gjatë kontrollit në banesën e Dajës së tij, policia gjeti dhe sekuestroi një tjetër armë zjarri dhe municion luftarak. Po gjatë kësaj faze të operacionit, policia zgjesoi 1300 bimë të dyshuara narkotike kanabis sativa të kultivuara nga këta dy shtetas. Gjatë fazës së parë të këtij operacioni të zhvilluar në janar të këtij viti,
Policia vuri në pranga shtetas iniciale JK 24 vjeç, banues në fshatin Domen të Shkodrës, pasi gjatë kontrollit në banesën e tij, u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale, dy armë zjarri pushkë, municion luftarak dhe dy radiosi të policisë. Materialet procedurali kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme. Një 29-vjeçar shqiptar është arrestuar në Reggio Emilia të Italisë ditën e shtunë pasi u gjetën 72 kg kokainë të fshirur në bagazhin e makinës së tij. Lënda narkotike nëse do të shitej në tre kapte vlerën e 6 milion eurove, ndërkohë që po qarkullonte me makinë një rjur shqiptar, ka tentuar të largohet pasi policia i bëri thirrje për ndalim. Tentativa e tij dështoi pasi ai u vu në pranga më një herë. Një sasi rekord kokaine sa i përket posedimit nga një person i vetëm është sekuestruar nga policia italiane në Reggio Emilia. Autoritetet kanë zbuluar një total prej 72 kg kokainë dhe 50.000 euro cash, të cilat ishin në zotërim të një 29-vjeçari shqiptar. Gjithçka filloi më 21 qershor me një kontroll rutinor në rrugë të një makine Peugeot 208, e cila po lëviste drejt Carvaggio nga zona e stadiumit Mapei. Burri që drejtonte makinën nuk u bind urdhrit të ndalimit të oficerëve dhe bëri kryesisht të kundërtën duke tentuar të largohej me shpejtësi. Pas që ndjeki që ka zgjatur disa minuta, ja rati sërju për poshtë të shmangte policinë në një rrugë që rezultoi e bllokuar në fund dhe më pas ka braktisur mjetin në rrugë. Pavarësisht përpjekjeve të tij, 29-vjeçari shqiptar është bllokuar më njëherë nga policia. Nga kontrolli fillestar në makinën e shqiptarit u zbuluan 30.000 euro cash, të mbështjella me 3 tufa me natriban. Më pas, kontrollet vazhduan në shtëpinë e tij në zonën e stadiumit Mapei. Në garazhin që kishte në dispozicion i riu, ndodhi një makinë e dytë. Brenda saj janë gjetur 48 pako kokainë me logon e firmave të njohura Boss dhe Louis Vuitton të stampuara në pako për të garantuar njohjen e zinxhirit të furnizimit. Gjithashtu janë gjetur 2 kg të paketuara me vakum dhe 5 të mbështjella në formë të çrregullt. Mjeti po ashtu ka një vend të fshehtë ku u gjetën 9 pako të tjera me të njëjtën logo dhe 2 tufa parash, me nga 10.000 euro secila. Policia italiane ende e ka të paqartë se nga erdhi kokaina dhe si ra në duar 29-vjeçari shqiptar i cili është arrestuar në flagrancë për shpërndarje droge. Por autoritetet besojnë se në bazë të sasisë dhe kujdesit të ambalazhit, droga ka ardhur direkt nga prodhuesit, pa ndërmjetës dhe kjo të çon në Amerikën Latine. Analiza hetimore antidrogës për gjatë vitit 2022 konfirmon se trafikantët shqiptarë të drogës po ngjiten me shpejtësi në rënditjen e organizatave më agresive dhe më të fuqishme në aktivitet në narkotrafikun. Nga ana tjetër, në trafikun e heroinës, grupet e trafikantëve shqiptar vazhdojnë të menaxhojnë me mjeshtri absolute segmentin e rrugës ballkanike që transferon heroinën afgane nga Turqia në tregjet italiane dhe europiane. Analiza hetimore antidrogës për gjatë 2022-shit konfirmon rolin në zhvillim të organizatave shqiptare të cilat janë të pranishme në një pjesë të madhe të territorit italian edhe konsiderohen ndër organizatat kriminale të huaja më aktive dhe plotësisht të qëndrueshme në skenën kombëtare të trafikut të drogës. Sipas Ministrisë së Brendshme italiane, trafikantët shqiptar të drogës po ngjiten me shpejtësi në rënditjen e organizatave më agresive dhe më të fuqishme në aktivitetin e narkotrafikut. Hetimet italiane kanë dokumentuar se trafikantët shqiptar kujdesen për çdo fazë të zinxhirit furnizimit dhe shpërndarjes së drogës, që nga blerja e dërgesave deri në vendet e prodhimit, që nga tërheqja e drogës në portet holandeze dhe belge, transporti deri në destinacion me automjete modifikuar enkas, si dhe në fazën pasuese të shpërndarjes në territorin italian. Nga ana tjetër, në trafikun e heroinës, grupe trafikante shqiptare vazhdojnë të menaxhojnë me mjeshtri absolute segmentin e rrugës ballkanike që transferon heroinën afgane nga Turqia në tregjet italiane dhe europiane. Raporti i autoriteteve italiane thekson se Shqipëria mbetet një vend i prodhimit të kanabisit të shitur në Europë, në veçanti të marijuanës, ndërsa në vitin 2021 në Shqipëri janë identifikuar nga financia italiane 1891 plantacione me kanabis e janë shkatruar 166.212 rënjë. Ministri i Punëve të Brendshme të Kosovës Elard Zveçla ka bërë me dije se policia ka ndaluar të shtunën një automjet me targa të Beogradit, në të cilën kishte sasi të armatimit të llojeve të ndryshme, municioni dhe pajisjes ushtarake të dedikuara për organizimin e sulmeve terroriste në Kosovë. Ministri i Punëve të Brendshme të Kosovës, Xhelal Zveçla, ka bërë me dije se policia ka ndaluar sot një automjet me targa të Beogradit, në të cilin kishte sasi të madhe armatimi të llojeve të ndryshme dhe municioni të pajisjeve ushtarake të dedikuara për organizimin e sulmeve terroriste në Kosovë. Për më tepër tash, kur ditën e djeshme veprimet profesionale dhe puna serioze e policisë së Kosovës dhe agjencisë kosovare të inteligjencës shmangën një sulm të planifikuar terrorist ndaj Republikës Kosovës. Mbrëm u identifiku një makinë me targa të Beogradit
rreth 100 metra larg komunës së Zveçanit, në të cilin janë zbuluar sasi të mëdha të armatimit, mjeteve eksplozive dhe municioneve të ndryshme, përfshi zolla, osa, eksploziv, arma automatike, sasi e konsiderueshme municioni, shok bomba, uniforma dhe çanta ushtarake. Siç edhe mund të shihni të ekspozuara këtu, ka shenja me simbolet e formacionit ilegal kriminal e terrorist Brigada e Veriut, shenja dalluse të njësiteve ruse, radiolidhje të njëjta me ato të konfiskuara në zyrën ilegale të Aleksandar Filipovicit në komunën e Leposavicit. Qytetarët e dinë se Aleksandar Filipovic ka qenë ish shefi operatives në drejtorinë rajonale të Veriut, i cili edhe është dekoruar nga presidenti i Serbisë. Mateja i ka thënë se policia e Kosovës bashkë me të gjitha organet e tjera të sigurisë vazhdojnë angazhimin e tyre në parandalimin e çdo akti të mundshëm që synon synimin e sigurisë së vendit tonë. Ky rast konfirmon informacionet e pranuara nga institucionet e sigurisë të Republikës së Kosovës se gjatë javëve të fundit nga territori i Serbisë janë futur në Kosovë vetura dhe automjete të tjera me armatime ushtarake. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshtje të pakta shijo. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 30 gradë Celsius. Era do të fryrë me një shpejtësi mesatare, 1-9 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 21 deri 30 gradë Celsius, Kukës 13 deri 18 gradë Celsius, Peshkopi 20 deri 23 gradë Celsius, Tiranë 21 deri 30 gradë Celsius, Durrës 23 deri 24 gradë Celsius, Kavaj 24 deri 25 gradë Celsius, Elbasan 19 deri 30 gradë Celsius, Vera 18 deri 28 gradë Celsius, Korçë 12 deri 21 gradë Celsius, Vlorë 22 deri 26 gradë Celsius, Gjirokastër 17 deri 28 gradë Celsius, Sarandë 20 deri 26 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshtje të pakta shijo. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 15 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 25 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovica 17 deri 24 gradë Celsius, Podujev 15 deri 22 gradë Celsius, Skënderaj 16 deri 23 gradë Celsius, Pej 19 deri 22 gradë Celsius, Prishtinë 16 deri 23 gradë Celsius, Gjakov 17 deri 25 gradë Celsius, Malishev 16 deri 25 gradë Celsius, Gjilan 16 deri 24 gradë Celsius, Ferizaj 17 deri 24 gradë Celsius, Kaçanik 16 deri 23 gradë Celsius, Prizren 17 deri 22 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.